Teksa shohim nga afër aeroportin e Bergamos, ajo që bie në sy janë avionët e shumë të Ryanair, që ulen në pista po nisen për fluturim. Fluturimet e para të kësaj linje ajrore nga ky aeroport nisën 2 dekada më parë. Vit pas viti, aeroporti i Bergamos përsoj një shëndërim fal investimeve të mëdha të Ryanair. Në vitin ton të parë të punës, në vitin 1998, kishim 1 milion pasager, para Ryanair atë periud. Ryanair na u bashkua në vitin 2002 me fluturimet e para, dhe në shkurt të vitit 2003 ngriti bazën këtu, dhe që nga i moment, aeroporti u rrit. Ndryshoi rënjësisht në mënyrë signifikative në 20 vite në çdo kuptim, u zgjeruan hapësirat, u shtuan udhëtarët, numri gejteve, dyqaneve dhe parkimeve. Ryanair nisi fluturime për herë të parë edhe në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës, në 31 tetor të këtij viti me 17 destinacione. Modelin e suksese në Bergamo, Ryanair pritet ta ndjekë edhe me Shqipërinë. Kjo kompani synon që brenda 5 viteve të krijojë bazën e saj në vendin tonë, duke sjell zhvillim për aeroportin dhe deri në 5000 vende pune. Ne mendojmë se aeroporti i Tiranës pa diskutim ka potencial të madh ndaj nisën punën me ta me një numër të konsiderueshëm fluturimesh. Pra të ofrosh udhëtime në 17 vende të bashkimit Europian. Mendoj se kjo tregon që Ryanair ka interes për Shqipërinë. Por ky është vetëm fillimi, ne parashikojmë të sjellim 1.6 milion pasagerë në vitin ton të parë, por është e sigurt se duam të rritemi. Ne planifikojmë që për 5 vite të arrim 5 milion pasagerë e të shtojmë dhe 15 destinacione të reja. Ryanair është linja ajrore kryesore me 135 milion pasagerë dhe 3.300 fluturime në ditë, duke u kthyer në lider të tregut europian. Suksesi i saj janë pa diskutim biletat e lira për pasagerët. Mirë po, për të arritur deri këtu, Ryanair ka bërë një investim të jashtëzakonshëm në infrastrukturë dhe jo vetëm. Për sigurinë e avionëve, kompania ka ngritur hangar me kosto deri në 50 milion euro. Gjithashtu, Ryanair ka krijuar shkollën e inxhinierëve për të përgatitur profesionistët e rinj, ndërsa stafi prej 2500 pilotësh dhe 6000 stewardesësh trajnohen në 5 akademi. Ryanair synon të zirohet më tej në Europën lindore, ndërsa fokusi i kompanisë në 5 vitet e ardhshme mbetet Shqipëria.